Vlezër, zemra e besimtarit nuk mund tjetë një zemër e regull në besim, përsa kohë nuk është për atyre zemrave që e madhëron Zotin Gjellë Gjellaluhu. Po gjithashtu nuk mund tjetë e regull kjo zemër, vetëm duke qenë e pastër në njësimin e Zotit Gjellë Gjellaluhu. Përsa kohë kjo zemër është e pastër në njësimin e Zotit Gjellë Gjellaluhu, do thotë se kjo zemër është e drejt, kjo zemër ka qëndrueshmëri në këtë besim, dhe që do thotë se kjo zemër është e udhëzuar prej Zotit Gjellë Gjellaluhu. Prandaj vëllezër, sa më e fortë tjetë sinqeriteti në zemrën e njeriu sa i përket besimin ndaj Zotit, pra në njësimin e krijuesit gjithësisë, do thotë se kjo zemër është e fortë, kjo zemër është e qëndrueshme, kjo zemër është e drejtë dhe kjo zemër është e udhëzuar. Allahu Gjellë Gjellaluhu na thot ajetin kuranor, thuaj, unë jam urdhëruar që ta adhuroj Allahun me përkushtim të sinqert. Pra, unë jam urdhëruar që ta adhuroj Allahun me përkushtim të sinqert. Apo si thot ajetin tjetër, vetëm Allahut i takon adhurimi i vërtet. Pra, vetëm Allahut i takon adhurimi i vërtet që do thot njësimi i Zotit në adhurim. Prandaj vëllezër, të qenurit i sinqert në adhurimin e Zotit Gjellë Gjellaluhu, pra i pastër, duke adhuruar vetëm atë, kjo është qëllimi për cilën u krijuan qiell toka, kjo është qëllimi për cilët neve realisht u krijuam dhe do të pyetemi për këtë gjë, sepse është nga gjërat më elementare dhe është fjala e parë e besimit tonë që është fjala la ilaha illallah. Thot Zoti në ajetin kuranor, thot gjindët dhe njerëzit i kam krijuar vetëm që të më adhurojnë. Gjindët dhe njerëzit i kam krijuar vetëm që të më adhurojnë, pra duke qenë të pastër në adhurim, duke ja dedikuar vetëm krijuesit gjithësisë. Vëllezër, nëse besimtari realisht e realizon njësimin e Zotit në adhurim, pra që do thotë duke e kuptuar dhe duke qenë i sinqert në fjalën la ilaha illallah, atëherë do të ketë mirësi në këtë botë dhe në botën e përtejme. Pra Zoti Gjellë Gjellalu do t'i japë këtij njeriu mirësi të pafund dhe të mëdha në këtë botë, ashtu dhe në botën e përtejme. Për këtyre mirësive është se nëse ti je i pastër në njësimin e Zotit, Allahu Gjellë Gjellalu t'i falë të gjithë mëkatet. Dhe është i vetmi adhurim që njeriu mund të afrohet sa më shumë tek Zoti krijuesi i gjithësisë. Prandaj vëllezër, në ajetin kuranor ku Zoti Gjellë Gjellalu thotë, sa për ata që besojnë dhe nuk e përzin besimin e tyre me padrejtësi, pra kuptimin me idhujtari, pikërisht atyre u takon siguria dhe ata janë të udhëzuarit. Kur e ngjun sahabët këtë ajet kuranor, thanë, o i dërgumi Allahut, po kush prej nesh nuk e ka përzier besimin e ti me padrejtësi, se ata nuk e kuptun fjalën kush është kuptimi i fjalës padrejtësi. Atëherë tha profeti alayhis salam, nuk është ky qëllim që ju mendoni, po qëllimi i fjalës padrejtësi në këtë rast është idhujtaria. Siç thot Lukmani djalit të tij, kur i thot Lukmani, mos i shoqëro Allahut asgjë në adhurim. Pra Lukmani kur e porositi djalin e tij dhe i thot mos i shoqëro Allahut asgjë në adhurim, pa dyshim, idhujtaria është një padrejtësi shumë e madhe. Pra e quajti Zoti Gjellë Gjellaluhu idhujtarin një nga padrejtësit më të mëdha. Pra ndaj vëllezër, ata të cilët e njësojnë Zotin Gjellë Gjellaluhu dhe janë të pastër në njësim dhe larg idhujtarisë, atëherë ata do të kenë dy gjëra kryesore. E para është siguria dhe e dyta është udhëzimi. Pra që do thotë, ata do të jenë të sigurt në këtë botë, gjithashtu dhe të sigurt në botën e përtejme. Dhe gjithashtu ata do të jenë të udhëzuar në këtë botë dhe të udhëzuar në botën e përtejme. Prandaj njerëzit të cilët do të jenë më të sigurt dhe më të udhëzuar si në këtë botë, në botën e përtejme janë njësuesit e Zotit. Prandaj Allahu Xhelli Xhelaluhu na tregon për këta njerëz të cilët e kanë realizuar dhe e kanë vërtetuar këtë gjë, thotë në ajetin kuranor, ata nuk do t'i brengos, të merri më i madh dhe engjëjt do t'i presin duke u thënë, kjo është dita juaj e premtuar. Pra që do thot, ata nuk do t'i brengos të merri më i madh. Kush është merri më i madh që do të kalojë njeriu? Padyshim është momenti i vdekjes. Padyshim është momenti kur njeriu do të futet në varr dhe njerë dhe do të vinë me lagje do ta pyesin atë. Edhe patjetër që të merri më i madh është ditën kur ai do të takohet me Zotin, ku njerëzit janë gjithë stresuar dhe ky do të jetë për të sigurt vet. Pse? Se ka qenë i pastër në njësimin e krijuesit gjithësisë. Prandaj thot Zoti Gjellë Gjellaluhu, pra këto do të jenë të sigurt. Vëllezër,
jo vetëm të sigurt, por ata do të jenë edhe të uzuar si në këtë botë, gjithashtu të uzuar dhe në botën e përtejme duke shkuar drejt xhenetit. Prandaj Zoti Xhelel Xhelaluhu kur thot pikërisht atyre u takon siguria, dhe ata janë të uzuarit. Profeti Alayhi Salatu Selam një ditë për treguar rëndësinë e madhe që ka njësimi ndaj Zotit krijuesit gjithësisë, I thot Muadhit kur ishte një ditë duke ecë, I thot o Muadh, a di ti se kush është e drejta e Zotit ndaj njerëzve dhe e drejta e njerëzve ndaj krijuesit gjithësisë? Muadhi radhiyallahu anhu për kulturë dhe për moral dhe për respekt ndaj Profetit Alayhi Salatu Selam nuk e dha përgjigjen, por tha Allahu dhe I dërgumi ti e di më së miri. Atëherë tha Profeti Alayhi Salatu Selam e drejta e Zotit ndaj njerëzve është që ata ta adhurojnë atë dhe mos I shoqërojnë adhurim asgjë. Pra të jenë të pastë në njësimin e Zotit. Dhe më pas thot, e drejta e njerëzve ndaj Zotit është që nëse ata realizojnë këtë të parën, pra duke adhuruar atë, atëherë Zoti nuk do t'i dënojë ata kurrë, duke I bërë ata prej banorëve të xhenetit. Prandaj vëllezër, Profeti Alayhi Salatu Selam Në një hadith tjetër tregon për vlerën e njësimin të Zotit Xhelel Xhelaluhu, ai I cili e ka këtë bindje në zemrën e tij, ai patjetër do të jetë prej banorëve të xhenetit dhe pa asnjë lloj mëdyshje, nëse vdes me këtë besim, ai do të jetë prej atyre njerëzve që Allahu Xhelel Xhelaluhu e ka uzuar dhe do t'i japë atij njeriu të siguri. Thot profeti Alayhi Salatu Selam, kush dëshmon se nuk ka Zot tjetër, se nuk ka Zot tjetër të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, të vetëm e të pashok, dhe se Muhamedi alayhi salatu selam është rob I tij dhe I dërguar I tij. Dhe se Isa alayhi salam është rob I Allahut dhe I dërguar I tij. Fjala e tij që e hodhi tek Mërjemja dhe shpirt prej tij. Dhe se xheneti, thot profeti alayhi salatu selam, është I vërtet. Dhe se zjarri është I vërtet, Allahu do ta fusë në xhenet cili do të qoftë puna e tij. Nëse ka këtë besim, duke qenë njësues ndaj Zotit dhe duke besuar në botën e përtejme, Atëherë, thot profeti Alayhi Salatu Selam, Allahu do ta fus në xhenet cili do qoftë puna e tij. Prandaj thot profeti Alayhi Salatu Selam për vlerën e kësaj dëshmie të madhe dhe njësimit Zotit, thot atij personi që fjala e fundit në këtë botë është fjala la ilaha illallah, pra njësimi dhe sinqeriteti ndaj krijuesit gjithësisë, thot ai do të hyjë në xhenet. Vëllezër, për sa kohë realizohet sinqeriteti sa I përket besimit ndaj Zotit dhe duke u distancuar nga idhujtaria dhe nga besimet e kota, ky person jo vetëm që do të ketë shpërblimin e madh tek Zoti Xhelel Xhelaluhu, por patjetër që do të jetë për atyre që Zoti I lartë madhëruar do t'ja heqi ose do t'ja mbuloj ose do t'ja fshi të gjithë mëkatet që ai ka bërë. Prandaj thot profeti Alayhi Salatu Selam hadith kutsi, kur Allahu Xhelel Xhelaluhu thot, nëse robi im thot më vjen tek unë dhe më takon mu pa më bërë mu as një idhujtari, pra më takon mu duke I qenë I pastër në adhurimin e Zotit, qofshin mëkatet e ti aq të shumta sa që kanë arrit kulmin e qellit, thot unë e falë këtë njeri. Pra hadithi I profetit Alayhi Salatu Selam tregon se kur ky njeri përsa ko është I pastër dhe njësues ndaj Zotit Xhelel Xhelaluhu dhe nuk e ka përzier besimin e ti me idhujtari, Thot ky njeri, sa do të mëdha ti ketë mëkatet, Allahu Xhelel Xhelaluhu do t'ja shndrojë atë në falje. Prandaj vëllezër, në ajetin Kur'anor kur Zoti Xhelel Xhelaluhu thot, kështu e larguam nga e keqja dhe veprat e shëmtuara sepse ai në të vërtetë ishte nga robërit tanë të sinqert. Pra, sinqeriteti në këtë rast është sinqeriteti në besim. Sinqeriteti në këtë rast është duke qenë I pastër në adhurim ndaj krijuesit gjithësisë. Për sa kohë ke këtë Atëherë Zoti Xhelel Xhelaluhu të ruan besimtarin nga çdo fitne, nga çdo e keqe dhe nga çdo musibe ose fatkeqësi që mund ta prekë atë. Prandaj, nga vlerat që ka njësimi ndaj Zotit, krijuesit gjithësisë, është që nëse Allahu Xhelel Xhelaluhu shkakton një bela në një vend, nëse ai është prej atyre që e ka njësuar Allahun, ai me lenë Zotit do të jetë për njerëzit të shpëtuar. Siç e tregon Allahu Xhelel Xhelaluhu kur thot në ajetin Kur'anor, thot fisit Themudit, ne ja treguam rrugën e drejtë. Por ai parapëlqeu verbërimin e jo rrugën e drejtë. Andaj e goditi rrufeja e dënimit poshtërues. Për atë që kishte bërë, thot Zoti Xhelel Xhelaluhu dhe vazhdon ajeti dhe thot: "E ne, thot Zoti, e ne I shpëtuam ata që besuan dhe që u ruajtën prej të këqijave." Pra thot Zoti, ne I shpëtuam ata që besuan, pra që në besimin e tyre ishin të sinqertë,
në besimin e tyre ishin njësues ndaj krijuesit gjithësisë, se ky është besimi I vërtet. Atëherë thot, ne I shpëtuam ata që besuan dhe që u ruajtën prej të këqijave. Kështu thot Zoti Xhelaluhu dhe për Isain e birit Merjemës, kur thot Isa I birit Merjemës që I thot popullit të tij, o bitë e Izraelit, adhurojeni Allahun që është Zoti im dhe Zoti juaj. Sigurisht ati që adhuron tjetër këngë përveç Allahut, Allahu do të ndaloj xhenetin këtij njeriu dhe strehimi I tij do të jetë zjarri për vëlluës, për keqbërësit nuk kanë ndihmës, thot Zoti Xhelaluhu. Prandaj vëllezër, përsa ko na bëhet e qartë që një nga elementet bazë për të fituar kënaqësinë, për të fituar xhenetin, për të qenë I sigurt dhe për të qenë udhëzuar në jetën e kësaj bote, po ashtu dhe në botën e përtejme, do të thot se duhet njeriu të realizojë njësimin e Zotit Xhelaluhu. Atëherë, do të thot që ne duhet ta mësojmë këtë pjesë të këtij besimit. Ne duhet ta mësojmë se çfarë kuptimi ka fjala la ilaha illallah. Ne duhet ta kuptojmë se njësimi ndaj Zotit Xhelaluhu çfarë është dhe ta kuptojmë, ta besojmë dhe të përpiqemi që të veprojmë atë. Se për sa kohë ne e bëjmë këtë gjë dhe ruhemi nga idhujtaria, do thotë se do të fitojmë kënaqësinë e Zotit, do të fitojmë udhëzimin, do të fitojmë sigurinë në këtë botë ashtu dhe në botën e përtejme. Elusim Allahun Xhelaluhu dhe njëherë që të na bëjë për atyre besimtarëve të sinqertë dhe ata besimtarë të cilët e njësojnë Zotin Xhelaluhu deri në ditën kur ne ta takojmë atë. Vëllezër, besimi I plot I besimtarit nuk mund të jetë derisa Zoti I tij jetë Allahu, feja e tij jetë Islami dhe profeti I tij jetë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam. Dhe nëse ai e realizon këtë gjë, do thotë se realisht ai do të jetë njeriu I shpëtuar në këtë botën, botën e përtejme, do të jetë I udhëzuar në këtë botë, po gjithashtu dhe në botën e përtejme, dhe do të jetë I sigurt në këtë botën, botën e përtejme. Thotë Zoti Xhelaluhu në ajetin Kuranor, me të vërtet atyre që thonë, Zoti ynë është Allahu, e pastaj vazhdojnë të vendosur në rrugën e drejtë, do të zbresim engjujt këtyre njerëzve para vdekjes e do të thonë, mos u friksoni dhe mos u pikëlloni dhe gozojni xheneti që ju është premtuar. Pra ata të cilët kanë qenë të pastër në njësimin e Zoti Xhelaluhu, në pastër në besimin e ti. Pra ndaj thotë, Allahu Xhelaluhu në ajetin Kuranor thotë, pa dyshim, miqtë e Allahut, nuk do të kenë arsye për të friksuar dhe as për të dëshpëruar. Pra, ata të cilët janë miqtë e Zotit janë vetëm ata që janë njësuesit e tij. Janë ata të cilët janë të pastër në adhurim. Janë ata të cilët Zoti I tyre është Allahu, feja e tyre është Islami dhe profeti I tyre është Muhamedi alayhi salatu wassalam. Për këta nuk do të ketë frikë, këta do të udhëzohen, këta do të jenë të sigurt në këtë botë. Po ashtu dhe në botën e përtejme do të jenë për banorët e xhenetit. Dhe i lutim Zotin që të na bëjë për besimtarëve të sinqert, për njësuesve të Zotit Xhelaluhu, për atyre që I gjithë jeta e tyre, fjalët e tyre, zemra e tyre, shpirti I tyre është e pastër vetëm për krijuesin e gjithësisë. Dhe e lutim Allahun Xhelaluhu siç na bashkoi në këtë vend, na bashkoi në xhenetin e tij Firdaus.